Kandidat i Partisë Demokratike për kryetar të Bashkisë së Tiranës Halim Kosova është takuar dhe ka biseduar me fermerë të zonës së Pezës për shqetësimet dhe kërkesat që ata kanë. Banorët sollën kryesisht në vëmendje mungesat që kanë duke u ndalur tek pamundësia për të shitur mallin që prodhojnë. Njerëzit këtu janë shumë punëtorë dhe punojnë, tha njëri prej tyre, por prodhimet bujësore nuk dinë se ku t'i çojnë. Ndërkohë, kandidati demokrat ka premtuar se Bashkia e Tiranës do të krijojë të gjitha lehtësirat për punën e tyre të përditshme. Njerëzit këtu janë shumë punëtorë dhe punojnë. Kan prodhime bujësore, por nuk dinë ku t'i çojnë. Çdo zonë në Tiranë ka karakteristikë të vetën, 1, 2, 3, 5 prodhime. Po cili është ai që zonë më të mirën? Po duhet një arbitër që t'i kombinojë pa këto gjona që ti do bësh këtë, ti do bësh këtë, ti do bësh këtë, në mënyrë që bashkia t'ju rregullojë lehtësira në punën tuaj të përditshme, të rregulloj rrugët e gjërat komunikime sepse në fund fundit do transportu diçka, të rregulloj linjën se si kjo të shkojë tek qytetari. Ti e prodho perfekt dhe i detyron ta shesësh kush është mizerabël. Kjo ta humb vlerën e dersës tënde se po i njëjti mall është. Kjo është një ide që ne po e diskutojmë dhe do ta diskutojmë dhe në hollësi bashkarisë, që të gjitha dinë që filan datë hape tregu i madh i perimeve, i frutave të kësaj zone, ndërtimi i tregjeve dhe i rrugëve se si ju t'i bini në mënyrë të organizume, unë mendoj që do t'jetë një nga prioritetet. Njëkohësisht, kandidati demokrat ka dëgjuar me vëmendje banorët dhe është angazhuar para tyre për punë dhe komunikim të drejtë për drejtë dhe më transparent për hallet dhe problemet që ata kanë. Puna e parë është transparenca. Unë du me bëj një sistem transparent ku çdo njeri, çdo qytetar i kësaj zone të madhe që përbëhet gati 1/3 e Shqipërisë, ta di ku shkojnë lekët e veta, ku shkojnë taksat, u grumbullum kaq lek, këto lek do bëhet kjo, do bëhet kjo, do bëhet kjo. Dy gjëra kam si qëllim unë. Ekspertët pa diskutim që i kam në ikra, po qytetarit dhe fshatarit që është direkt, nuk e zgjidhën këtu problemin, komunikim direkt, kjo do të jetë një nga prioritetet e mia, si të lidhet me qytetarin. Gjithë bashkarisht do bëjmë diçka për të ecur në rrugën e durr.